Vaksina kineze kundër koronavirusit Sinovac është efektive në parandalimin e infektimit me COVID-19 tek të rriturit në moshën 60 vjeçare. Megjithatë, duan më shumë të dhëna për efektet anësore të saj, deklaruan ekspertët të Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Deklaratën e tyre, ekspertët e pavarur të grupit strategjik këshillimor të OBSH-s i dhanë bazuar në rezultatet e fazës së tretë klinike të vaksinës në Kinë, Brazil, Indonezi dhe Kili. Vaksina Sinovac është autorizuar për përdorim në 32 vende dhe deri tani janë shpërndar mbi 260 milion doza të saj. Jemi shumë të bindur se dy doza të vaksinës Sinovac e ndalojnë COVID-19 tek personat 18 deri në 59 vjeç, deklaruan ekspertët e OBSH-s. Megjithatë, ekspertët theksuan se ata kanë më shumë nevojë për të dhëna për efektet anësore që ajo shkakton te gratë shtatzëna, tek të moshuarit dhe tek ata me sëmundje ekzistuese. Analiza e vaksinës Sinovac ka nisur pasi ekspertët e OBSH-s kanë shprehur besim të ulët në të dhënat e Sinopharmit kinez, kompanisë që ka prodhuar vaksinën. Deri më tani, OBSH ka miratuar për përdorim emergjent vaksinat e prodhuar në perëndim, si Moderna, Pfizer-BioNTech, Johnson & Johnson dhe AstraZeneca. Një grup i veçantë i ekspertëve teknik të OBSH-s por shikon gjithashtu përfshirjen e mundshme të vaksinës në listën e përdorimit emergjent të OBSH-s, e cila jo vetëm që do t'i hapte rrugën për përdorimin e saj në platformën globale të COVAX, por gjithashtu do të siguronte një mbështetje thelbësore për një vaksinë të zhvilluar në Kinë. Këtë javë, edhe Agjencia Europiane e Banave ka nisur procedurën e rishikimit të vaksinës kineze Sinovac.